Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi mazhurancën se Komisioni Hetimor për lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s do të ngrihet. Duke replikuar në distancë me shefin e qeverisë Rama, Berisha vuri në dukje se kushtetuta i njeh pakicës të drejtën për të ngritur Komisione Hetimore. Nuk ka shans, ja them këtu, të pengoj të drejtën kushtetuese të Parlamentit Shqiptar për të krijuar komisionin. Në qoftë se ky beson në këtë, ky provokon në vend destabilizim të plotë. Kryetari i Partisë Demokratike përsëriti se revolucioni i opozitës kundër qeverisë do të jetë paqësor. Parimi jonë është jo vëngë. Pra, ne besojmë se revolucioni paqësor fiton. Berisha shpjegoi se revolucionet paqësore fitojnë, duke hequr paralele me ngjarjet e viteve 90 dhe rrëzimin e regjimeve komuniste në lindje. Një revolucion, nga gjithë revolucionet e vendeve ish komuniste, u bë me dhunë, aty fitoi nomenklatura. Ceaușescu-n, ju them unë, e vrarus, për arsye të sigurt, a mbjen keq që nuk del kjo. Ai ishte diktator, po një shërbim kishte bërë dhe rusët e vranë për shërbimin që kishte bërë. U shfrytëzua ajo, u vranë 1000 sa vet ose më shumë, dhe në fund erdhi ish sekretari ideologjik i Partisë Komuniste Rumunie. Por ka një moment kur vetë Berisha nuk e përjashton acarimin e situatës dhe ky është rasti kur Partia Demokratike nuk mund të regjistrohet në zgjedhje me firmën e Sali Berishës. Kush tha që do të qëndrojmë urtë but? As tani as atëherë. Edhe ama ka punë me ne. Ja them këtu publikisht dhe haptas. Berisha përsëriti se protesta e 3 marsit nuk është një protestë kundër gjykatës, por një protestë kundër kryeministrit Edi Rama.